Surja En-Nas, Mekase, 6 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Thuaj, kërkoj mbështetje te Zoti i njerëzve, sundimtari i njerëzve, i adhuruari i vetëm me të drejtë i njerëzve, nga sherri i djallit cytës që fshihet pasi cyt e që hedh dyshime në gjokset e njerëzve, qoftë ai djall prej xhindeve apo njerëzve.